Tashmë me ne në studio, për diskutuar më gjërësisht, është bashkuar zoti Lisandër Hoxha, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që u kemi në studio, zoti Hoxha, mirë se erdhët. E ndoqëm fjalën e zotit Verdo, në tërsi do të kemi një siguri energjetike marë këtu parasysh edhe dy anijet e lëvizshme që me shumë mundësi do të jenë funksionale në festat e fundvitit, kur edhe kërkesa është më e lartë. Fillimisht, në këndvështrimin tuaj, vendi ynë ka kapacitet të prodhoj atë që ka nevojë dhe realisht a jemi në krizë? Shumë e drejtë. Kjo histori e krizës ka filluar në tetor 2020-s. Pra, ne mbajmë mend kryeministrin që si një shtrik parashikon të krizë të madhe, energjetike globale, ku ne do të prekemi etj. Dhe ndërkohë në 2020-n Shqipëria prodhoi me kapacitetet e saj 8.9 teravat kapacitet energji elektrike. Më shumë se nevoja. Dhe konsumoj 5.7. Pra në këtë vit, diskutoj për krizë dhe me sa mbaj mend, është denoncuar dhe unë kam bërë disa herë deklarata publike për këtë rast, ku qeveria vuri garanci sovrane 100 milion euro, nëse ju kujtohet dy herë nga 200 milion, për blerë energjie, sepse energjia që ishte rezervë hidrike për popullin shqiptar dhe ka me ligj që duhet ta ruaj, pra nuk mund të kryej veprime, transaksione financiare me atë energji duke prekur rezervën hidrike, u shit. Dhe ra fjerza në nivelin... Për një periudë 3 mujore. Pa tjetër, u prek rezerva hidrike, u rrezikua seriozisht stabiliteti i shtetit shqiptar, sepse nuk ishte ndodhur më parë ai skandal, për cilin askush nuk po hetohet, asot. Ndodhi ngjarja në Ukrainë, sulmi barbar i Rusisë, dhe sigurisht që u prek tregu i çmimeve, ndër tjera u prek dhe tregu energjisë. Së është natyrshme kjo gjë. Dhe Shqipëria mund të afektohi dhe do të afektohi se prodhimi energjisë ka dhe ajo fazat e saj, nuk është kur e duam ne. Ne vërtet kemi energjit pastër hidrike, por ka periudha thatësire, si që është vera, dhe nevojat për konsum rriten. Çfarë ka ndodhur? Pra për shpunuar dhe është menaxhuar në mënyrë të gabuar. Pra, po të shikosh institucionet e energjisë, trinomi i famshëm Kesh ose të OSHE, kanë patur një menaxhim skandaloz. Nuk po i hy pjesës që kanë rritur administratën në mënyrë fiktive, paguajnë ato rrogat skandaloze, po këta shkelin dhe ligjet e veta. I kanë dhënë atributin e blerësit të energjisë elektrike me një vendim copë letër bakalli, Korporatës Elektroenergjitike Shqiptare dhe OSHE-s, sepse e ka OSHE-ja. Pse bëhet kjo? Ka 3 vite që OSHE nuk dorëzon bilancin. E ka detyrim ligjor dorëzoj bilancin, që të shikojnë edhe qytetarët, të kemë parasysh se çfarë bëhet me këtë pasuri publike, këtë e në të publik. Kanë bërë tendera energjie të pa nevojshëm. Në shkelje ligjore, zoti Hoxha, keni bërë përveç denoncimeve publike? Po punojmë për ta bërë. Çfarë keni në plan? Do bëjmë namin. Po si fillim të shpjegoj çfarë po ndodhë, mënyrë që të them pastaj çfarë do bëjmë ne. Janë bërë mbi 60 procedura për cilat nuk ka askush dieni. Sa energji është blerë, sa ka qenë oferta në treg, kush e ka blerë, nuk ka transparencë. Pra këtu është një errësirë e madhe, obskure, komplet e rrethuar me errësirë, dhe nuk di kur kush se çfarë është bërë me parën publike. Ndërkohë që shitej me 40 euro megavati, nga shteti shqiptar, kompanive të dyta dhe të tretët e shisnin me 200 euro megavatin, pra kjo është abuzim, është një lojë me abuzimet. Dalim ke Vlora. Drejtori nuk guxoi të përmendte, doli si hipnotikan dha parashikimet e motit, po nuk guxoi të përmendte tecin e Vlorës. Vërtet do të vi deri në Triport linja e gazit nga Semani, po aty çfarë problemi ka? Sistemi ftohës i tecit të Vlorës ka pasur defekt. Pra ka punuar 3 ditë po themi ne, dhe nuk është riparuar. Që kur është prodhuar, është teknologji shumë e mirë të tecit Vlorës. Kanë bërë një studim... Nuk pëson vetë vej për amortizim që nga 2011 ku ka përfunduar, së ndërtuari dhe të u përdohur, pa vënë në funksion? Nuk ka punuar, nuk ka si të pësoj amortizim, se nuk ka në ishkenca. E është termocentral që punon me parimin e avullit. Ka ato helika që rotullohen, ka dhe sistemin ftohës. Keni dieni se sa kosto do të duhej, pra sa do të kushtonte për ta vënë në punë, për ta bërë funksionalitetin? Vetë ekspertët e shtetit kanë përllogaritur që për ta bërë sistemin ftohës funksional dhe për ta vënë këtë tetë në punë duheshin 10 milion euro. Ne po themi dhe 20 të tjera për ta konvertuar me gaz, sepse është me prodhim nafte. Sigurisht që eficienca e prodhimit në tetë nga modeli i gjeneratorëve Bangladeshas që janë në varka lundruse, ka një raport
jashtëzakonisht ndryshëm. Pra, më eficiente, patjetër. Dhe çfarë bën? Shkuan, morën me një kontratë korruptive në Bangladesh, dy varka lundruese me 19 gjeneratorë të vit prodhimit 1996. Ato kanë punuar për një ekonomi në zhvillim si Bangladeshi, që ka patur një krizë të madhe të mos mbulimit territorit të saj me energji elektrike dhe ka qenë një investim i stimuluar nga Banka Botërore dhe Qeveria Vendase. Këtë objekt shumë të vjetër, që punon me mazut, me naftë D2, që ndot në mënyrë ekstreme ambientin, dhe është e vërtetuar kjo gjë, kanë prodhuar një raport fals mjedisi këta, që i kanë siguruar lejen, se nuk lejohet me ligjin shqiptar të derdhësh në det, të prodhosh në det energji elektrike apo gjërat tjera që derdhin mbetje të kësaj natyre. Zoti Hoxha, kjo është një periudhë e jashtëzakonshme, etiketohet si e tillë dhe rrjedhimisht edhe merren masa të jashtëzakonshme. Kanë bërë një kontratë të jashtëzakonshme, siç thotë Dafina, duke marrë masa të jashtëzakonshme. Duke marrë një Golf 2 me qera në një Ferrari. 15 milion euro i ka marrë kompania amerikano-italiane në Bangladesh. Dy varkat lundruese. Sa del kosto totale një... Ka lidhur një kontrat me shtetin shqiptar për një qera totale 75 milion dolar. Pra 15 milion dolar, jo euro, më fal, i ka marrë vet, i ka blerë kompania që ne jep ne, dhe 75 milion dolar paguajmë ne në fund të dy viteve në cilat anijet bëhen tonat. Kjo është skandal shumë i madh. Është menaxhimi kjo? Urdhro? Pavsin vjedhje more, vjedhje more. Vjedhje. Zoti Hoxha. Shto dhe konsumin e naftës, ne detyrohemi të paguim 750 milion dolar. Tani, këtu është kriza. Zotë 400 euro. Ne zakonisht, ne mbulojmë 70-80% të nevojave. Sigurisht që ju do të thoni që nëse nuk do të kishim humbjet në rrjet rreth 20%, janë 21% në fakt, edhe do të prodhonim krejtësisht energjin, por jemi në kushtet kur humbjet janë në këtë nivel. Na duhet rreth 20 apo 30%. Po pse humbim energjin? Jemi rreth në këtë situatë. Pse humbim? Si mund të asigurojmë në këtë periud, nëse tecet lundruese nuk janë zgjidhja e duhur? Pse shkuam në këtë situatë dhe si duhet azi? Ne jemi sot këtu, kemi shkuar. Jo, edhe si shkuam, po s'ka rëndësi. Ne jemi këtu dhe tani çfarë do bëjmë? Ndroje qeverinë dhe ju them unë çfarë do bëjmë. Fillim është një emergjencë për të zgjidhur problemin. Shumë e bukur. Paradimrit. 700 milion euro ja u kanë marrë shqiptarëve me faturë, zotrit. 700 milion euro ja u kanë marrë me faturë, në mënyrë që të kishin investime në rrjet dhe të ulnin atë përqindjen e humbjeve në rrjet. Për 9 vite, 700 milion euro. Ku kanë shkuar këto para? I gjithë rrjetit duhet të ribër nga fillimi, nuk e kanë bërë. Së dyti, a rrahën këta kanë gjikë 30.000 shqiptarë, futën 28.000 krye familjarë në burg për mos shlyre detyrimesh kontraktuale, pra ne s'duhet kishim humbjen rrjet. Këto janë bitcoin, këto janë lampa a shashi, këto humbjet. Tani, po i paguajmë në shqiptarë me faturë. Shkoni me indicia, po keni dhe dëna konkrete? Ne po i paguajmë si shqiptarë me faturë, të qonë logika, se ku shkuam, se humbim në energi. Rrjeti amortizuar nga mungesa. Pra po amortizuar rrjeti. Ska kuptim këtë gjë. Zyrtarisht pranohet që rrjeti ka probleme. Sot jemi në një krizë energjie falso të prodhuar nga keq menaxhimi i institucioneve të energjisë. Pra ne jemi është shitur energjia sa herë që bie shi, këta hapin digën, vazhdon puna dhe shitet energjia akoma. Nuk është menaxhuar sistemi, e kanë lënë vet. Dhe po shikosh tenderat që bëhen kur është bler 700 euro energjia ngushtë, bëshin ditormor. Po kush është ky që blen me ditë? Ti e ke kontrata paraprake? Ti po ke këtë mundësi në bursë, del dhe porosi dhe merr çmim preferencial dhe bën për 2 muaj blerën e energjisë. Sa i do t'a shesi prodhusi energji, nuk e fut do të frigorifer, e ka për t'a shitur, dhe nuk kishin këto çmime. Do e kapnin me 200-200 e pak euro. Por kjo është e gjitha një loj për të përfituar disa tregtar energjie që janë të ulur këmë kryq në oborën e kryeministrit Shqipërisë. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Dalim të procedura rritjes çmimit. Pse duhet kishin të fashën 800 dhe mbi 800 dhe tjere tjere? E a dini se çfarë është kjo? Radh park ta shkelin ligjet e veta. Enti regulatori energjisë merë me ligjë, së është ent publik, me mandat parlamentar, nuk është organi qeverisë. Merë nga kompanit, prodhuse, kërkesën, bashkë me bilancin të shoqëruar, se pse duhet rritur energjia, planin e investimeve, dhe pastaj hap, po me ligjë, si pas eres, hap një procedur të diskutimit publik, ku palët, grupet e interesit, bizneset, shkojnë dhe interesohen dhe bëhen diskutime mbi këtë çmim. Dhe në fund gjës, që mos t'i bie shumë gjatë, duhen 3 muaj kohë për të shqyrtuar një kërkes për rritje energji elektrike. Qfar bënë zotrit? Zotë Ahmeti ka shpjeguar një letër bakë, letë shpjegojnë qarë duhen, ka ligje këj vënd, nuk ka shpjegime. Deri në 800 nuk do të preket, tha? Më falë edhe njerë, ka ligje si rritet energjia. Nuk rritet energjia se i teket kryeministrit, thot kam krizë. Rritet në mënyrë procedurale në këtë formë si që e u thashun. Dhe duhet mbajmë përgjësi ligjore
të gjithë bordi i erës që marrin nga 10 milion lek rroga në muaj, ndërkohë që rrisin energjinë me 1 litër bakalli. Shëndësi ka 8 i marrin. Marrin 12 herë më shumë se. Mirë, sipas llogaritjeve që keni bërë ju. Unë mendoj këtë gjë. A është më shumë se 4% fasha apo niveli konsumatorëve që e kalojnë abonentët familjar që e kalojnë 800 kW në muaj? Është aq sa i duhet qeverisë. Aq sa të lajnë 750 milion dollar vjedhje që na e marrin nga xhepat ne të dyve. E dini pse them këtë? Konfindustria jo më vonë se dihet deklaroi që prek 150 mijë familje shqiptare deri në 150 mijë familje tha, të cilat sigurisht që duke qenë në kushte mbijetese do të zbresin nën minimumin jetik, sepse po kalove 800 dhe kalove 800 normalisht në 3 muaj. Dhe un kam frikë se gjëja do vazhdoj për tek këtë 3 mujori, se duhen larë ato varkat lundruese. Shpresojmë që deri në 10 orë do të jetë kohë e mirë. Sa do kohë e mirë tjetë, çmimi nuk do të ndryshoj. Këta do të ashesin energjinë se kanë siguru kontratën e prodhimit me naftë. Ka pos kareshe, pra, Letbjeri shi, zoti aleat me shqiptarët, por çmimi do jetë ky. Do tjetë kohë e mirë dhe ne nuk do shpenzojmë shumë. Kjo ishte ideja. Sa do të kursesh, këta të logarisin edhe 20 ditë, pra nuk të lënë pa e prekur. Ti do e prekësh të qinqin. Këta ka një skem si do na vjedhin. Këta kalojnë nga skandalin skandal. Tani dalim çfarë po bëjmë dhe çfarë duhet bëjmë ne. E para, çmimi energjisë është i paligjshëm. Duhet të rrëzuar. Së dyti, shoqëria shqiptare nuk mund të përballojë vjedhjet e Ramës. Ramës i tekët vjedhi shumë. Duhet ndaluar kjo gjë. Duhet ndaluar një orë më parë. Duhet refuzuar këtë çmim. Po, do marrim, do të ngrem protesta mbarkombëtare edhe për çmimin e energjisë dhe me siguri që do detyrojmë qeverinë të reflektojë të kthejë kokën prapa sepse është gabim. Nuk kanë fuqi shqiptarët blerëse që të përballojnë. Jemi kombi që janë larguar 1 milion shqiptar. Kur do nisin protestat? Protesta është një ndër format kryesore që opozita ka, një nga mjetet kryesore që opozita ka për të mobilizuar energjinë e shoqërisë. Nëse ka shkelje ligjore te vendimi i qeverisë për të vendosur fashën. Ne, jo, te vendimi i qeverisë dhe jo i erës për detyruar erën. I qeverisë dhe panoi çmimin pa ligj, këtu ka shkelje dhe do të shkojmë kësaj pune deri në fund dhe përgjegjësit do shkojmë para ligjit. Ta jeni të sigurt për këtë. Ne nuk, shqiptarët nuk kanë pare tepër që t'japin Edi Ramës, të na vjedh në këtë formë. Sapo ja u thash, klikoni në internet, anijet e Bangladeshit, ju del kontrata e blerjes 15 milion dollar nga kompania që ka prokuruar dhe shikoni kontratën e publikuar nga zoti Verdo, që është 75 milion dollar. Ke marrë një Golf 2 të 86-s dhe e paguan me qera në një Ferrari 2021-shit. Kaq nuk ju mjafton që po u vjedhin? Dhe më thoni si do ja bëjmë në krizë, po na vjedhin, e kanë shpikur krizën, nuk kishim nevojë për këtë krizë. Pse keni bërë një denoncim? Çfarë denoncim është? Ne kam të paktën një vit që flas për këtë punë. Të flasësh në media apo të reagosh në rrjetet sociale, nuk është denoncim përballë institucioneve të drejtësisë. Të institucionit drejtësisë. Te cilin institucion? Nuk kanë ata drejt fillojnë kryesisht, ore doli njëri në media na dha një kontratë. Mund të aleconi, mos e lini kryesisht për t'u çoni dosje. Po, domethënë ne do ta depozitoni. Shumë bukur. Edhe këtë do ta bëjmë, por nuk ka çuduar këtu puna. Se shteti shqiptar është uzurpator i çdo institucioni të lirë. Nuk ka institucion në Shqipëri. I vetmi institucion i lirë është opozita sot. Kështu që apel shqiptarëve mos u shtrëngoni në një organ, po bashkoni se do vi dita shumë shpejt që ne do mlidhemi dhe do t'i bëjmë ballë këtij abuzivizmi i cili prek në mënyrë të drejtpërdrejtë çdo familje. Do t'u vi fatura nga 400 mijë lekë për familje. Nuk përballohet. Nuk mos at, ju kthyet problematikave të së shkuarës, është bërë gabim kjo, këtu është keq menaxhuar. Jemi në këtë situatë, në një emergjencë. Ju si do ta kishit zgjidhur? Të na dorëzojnë çelësat se tregojmë se si zgjidhni. Të na dorëzojë çelësat qeveria, të vi qeveria përgjegjshme dhe brenda një muaj situata energjetike ekonomike në Shqipëri ndryshon. Kjo është qeveria më e trisht. Një muaj është vështirë të ndryshosh edhe situatën ekonomike të një familje, edhe një shteti. Situata më e trisht që i ka ndodhur këtij vendi, ka ndodhur gjatë këtyre 9 viteve të kanë ikur 1 milion njerëz. 1 milion njerëz. Kjo është papërgjegjshmëri absolute. Të dorëzoj çelçat një orë më parë, të marrin njerëzit e përgjegjshëm drejtimin e institucioneve publike dhe nëse nuk vjedhet, energji ka sigurisht që duhet punuar fort për të mbuluar këtë zullum që ka bërë Edi Rama, se është zullum, por ju siguroj që shqiptarët kanë kaluar dhe periudha më të këqija thatësire dhe nuk kanë pasur as këtë krizë, as të rritje çmimesh. Do ta refuzojmë rritjen e çmimit. Nuk është e pranueshme. Nuk është e studiuar, nuk është e bazuar kurkund, është thjesht një tek i qeverisë për të prodhuar energji me 400 euro megavati dhe këto pare do të na i marrin ne. Ne s'kemi pare për t'i dhënë si shqiptarë qeverisë. Vendimi i qeverisë është deri në 10 orë. Mendoni se realisht kështu do të jetë?
Unë mendoj që kjo gjë do të zgjas për sa kohë do ketë tender për të bërë çdo javë, se kështu e kanë lënë. Çdo javë do bëjnë tender në Vlorë për furnizimin e varkave lundruese me gjeneratorët e 96-s. Kështu që kjo histori do vazhdojë se ku do i marrë paratë për t'i paguar këto para. Që i ka borxh. Basen nafta, me qënë se varkat janë në det dhe janë varka, po? Nuk paguajnë pjesën e taksave. Çështja nuk është çështje taksash, çështje konsumi. Vlorës sikur i kanë ndezur 100.000 zetor. Te buxheti total 100.000 zetor Vlorës non stop 24 orë do djegin mazut në Vlorë. Ato gjeneratorë. Dhe dëmin midis. Mos e llogarit atë, po dëmi ekonomik njëherë. Që është imediat do ngelë njerëzit pa bukur, do u vi fatura 400.000 lekë. Ju thoni që do dini në mbështetje të qytetarëve, nuk do të lejoni që të aplikohet ky çmim abuzi. Jo do dalim shtetit, do të ngrem ne qytetarët. Pas 2 ditësh, është data 28 sot, pas 2 ditësh ne jemi me çmimet e reja të energjisë. Për gjithë ata që kalojnë 800 kW. Opozita nuk ka revolucion dhe të nxehemi me datën 18 ora 6 se para kësaj date. Ne po punojmë për të ngritur njerëzit, për të sensibilizuar mbi këtë skandal të ri ekonomik që po na shkantron tani, po na fundos fare ekonomikisht. Dhe duam që të ndalim bashkë me qytetarët. Se kur do vi koha, do të dëshmoj përkushtimi i qytetarëve ndaj halleve të veta, se është hall kombëtar ky. Është edhe halli juaj. Në proces organizimit, protest. Pa diskutim pa që është halli të gjithë në momentin që shpenzojmë më shumë. E gjithë Partia Demokratike është në terren duke diskutuar edhe për këtë problem. Më shumë. Këtë problem. Po do afektohemi të gjithë sepse do rriten çmimet. Shikoni inflacionin. Pyesni Bankën e Shqipërisë, sa është realisht inflacioni? Dhe sa do shkoj? Po ne jemi drejt falimentimit, pra. Sa ka shkuar borxhi publik sipas së kësaj? Ne jemi drejt falimentimit. Ne po falimentojmë sepse ky do të na vjedh. Kaq. Ne duhet ta ndalim. S'ka ndonjë shkencë kjo punë. Zoti Hoxha, faleminderit që ishit me ne në studio. Shumë faleminderit për këtë.